Tregova bashkë me Vjosën edhe Gelinën që kemi pas mesafir gjatë saj natë të shumët, mesafir me ndikim, mesafir që i kemi për zemër, janë bashkëpunëtorë të pandashëm të televizionit shtatë, tashë sa ko. Me mua, si dytë partë, janë Donika Hajda dhe Enver Petrovci, që kemi me njës natën bashkë me ta sonte. Për shëndetje dhe mirë mbrëma. Shëndetje, për shëndetje, falënderit. Donik, gjithë do kësh bukur, po edhe profa pëdoket. Po më bënë konkurencë, sonte. Po të bënë konkurencë, profa. Jo, a mundin e me më thirë njëherë pa Donika, nëse Donika më pa murë. Gjithë ku vëjtë Donika, Donika. Me të njëpshë. Tash, me të vërtet e ka të pru. I ka upë 18 kg. 18 kg? Turp të kishë. Prof të djelen të presë në malë. Ska mos, du me të panë vitin e rime që të bërë. Që po va pësha dhe ftesë, po të bënë qësh me qësh ka upë kg, po të halëzar? Po, ma dit, Donik bërë shumë i bukur, bërë me i lëzishë, ma dit. Ska faj, po. E, për që të... A, po i mikzua njerë, ma si janë i se me... Harun pëshemi këtë, luar. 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 Tërgom një pak qësh e nisët. Këtë vetë. Une, në gjita, një 3 maje, përshkak se do isha me 10 kg të eshtuar gjatë këtyre festave të fund vitit, po ushqimi, pijet, mbëlsirat, kretë në këtë jave në fundit, elshova në lërë, edhe më ndej mas një janarit tash hajde pak t'ja nisi vitit në barë, edhe mirke. Prof për ty? Une kam një andër. Do me shku me jetu në ikon pshatë. Gjithë mund ka pasë qërë me që... Po ku që e përmendë, realisht, shumë intervjista e ke përmendë. Realisht, po. E ke përmendë shumë. Shumë plëtsohet dëshirë. Se shumë plëtsohet, kush përpengon? Nuk e di, po përpengon... Përpengon... Betë vetja. Për marë në ikë një tokë, shtu pës... Infrastruktura që është e mirë. Njeni tash ma ka... Përmendë që dhe të ma e një dy ari tokë. Dhe aty du me bë edhe aty du me ngull edhe me shkru. Prof, veç tash mës nga shgënja, infrastruktura, apo do me shku me shkru, mu inspiru, e infrastruktura zdvyn, do me thonë duhet një stan, në pëllot kuptimin e fjallë, stan i drunit, në bjesh, ku s'ka rrym, ku ujtë shko në merë në kru. Jo, s'moj. Pse? S'moj, pa rrym, pa uj, nuk moj. Se mëre, ujtë e mush në kru. Se unë jam intelektual, zdjetin. Unë jam e katunit, përse du bjesh krejt vjergjera, pa infrastruktur, pa internet, pa telefon, pa val. Ja, ja, bëjnë me internet. Ama nuk inspirosh ashtu, se ta më një anis me shkru diqka mirë, në internet e shenë që ka pëndot, shkoj inspirimit, vynë edhe një jo mu këthy. Të një këti përdojnë për i profës të shëtit shumë. Shumë. Këto vendet, po nuk e këtë shirën me... Unë e kom edhe një stan, fakt, edhe shumë shpesh, kur ngarkohna kështë prej trafikut Prishtinës mas pare. Përshë presaj që përparimi ka me bo diçka. Prej krejt orit pa poster. Tash, krytor i ri. A, po, po. Që u zjetë që tash. Po, po, po. Se funde. Urime të gjithë. Po, përqenë që është kler. Po, përqenë. Po, përqenë. Përqenë të prof. Prof, të shohaj mësë në gëtë, se ma nej mundet mësë me të pëlqy. Ti e politikane, bile isë filigane. Në fillën të mandatit mësë të deklarat. Jo, jo, po përqenë si pa kompleksës i me ato flokë. Do me thonë shkullerë. Po të pëlqenë kështë si pomje, për substancë ka ku me kalzu vetën. Me qenë femën e kësha këshyrë pak ma shumë. Prof, sot e kera dhe muzikë të, po me dhe si Dorelen, a nga kështë të ludi që ka ma vonë një është, dikur ma vonë? Sa për paguni? Paguj, pësa të kërë qef? Për di unë, këshyri që është disponimi. Apo dispononi me këto, apo investoni në mu. Apo investoni, po. Me investu ja kemi njësë, ja kemi njësë. Kështu, ju pyta që është ka kalu viti, kështu që prej vitit kalu, që kështë i të vequ diqka, prof, nështa? Diqka që ka ndodhë shumë? Po, kisha vequ... Kisha vequ... Një liber që po e shkru, një më bëjë intelektual, ju, falni. Kam edhe ljapsë këtu, nëse të anim, si argument e kam ljapsë në këtu. Po, kam fillu me shkuj një liber, ka ko, po këtë vit jam inspiru, përten me e kry këtë liber, quhet kujtimet, tash për tash, quhet kujtimet e mija. Kujtimet e mija. Edhe çdo gjë që më ka ndodhë për këto 200 vjetë sa i kanë, të rëndësishme, do t'i fush aty. Përgjë, dhe t'kenë kujdes ata që më kam më mirë, do t'i fush në atë liber, ata që më kam më... Po ka aftirë prof me i përmbliat krejti një liber? E vërtet edhe është kjo. Qenë ka shumë. E vërtet. Po me kohë shmire ke shumë, bravo. Por të shojmë, njerë kjo është, ma kam porësit e tiber, edhe jam të e shkru,
kohën e fundit, kjo Covid-i më ka qitë prej taktit, vërtet më ka qitë prej taktit, s've kam atë forcat, dëshirat, ku diun, thjesht më ka largu nga shkrimi, por besoj që këtë kohë më kanë inspiru disa kolegët e mi, edhe du mi përmend për të mire, për të keq, në atë liber, ndër tjera edhe ata. Këte do t'a baj, i kam fillu e këte do t'a baj vitin arshëm kësmet, edhe do t'a shkujt edhe një dram, edhe një skenare kam të gatshëm. Të gatshëm, edhe për e mënoj, ose së për e mënoj, një farë Gjergjë, që e më plakës, më bëjto e bjemni, Gjergjë Ozoq, këti aktorit të madhë, që vëdheqë, gjari ti, ka inspiru në Elbasan, Ozoq. Ka qenë inspirimi madhë për këtë? Po, a është aktor i babës të madhë, tha kur së lujtë anë pinë. E kishte bo një mrekulli aty në Elbasan, e kishte bo mrekulli, edhe më priti shumë mirë, edhe e kam shku një skenar për te. Do t'jetë befasi për te. Okej. E thasë që ke thonë, po vuaj, gjitha i kam bëve të më s'kam gjiru kur, kur s'kam lujtë kur gjurë. Thasë që kjo e befasi për ty prej me, do t'jepë këtë skenar. E të shohim, do t'a gjiroj këtë film me te. E do t'a gjemi dhe partneret, por ati do t'ja kushtoj këtë skenar. Profa më bëhet shumë modest. Unë kësha dosh të utër me po në Kosovë, po tash profa të regon vetë nëse dënë, nëse ju e lem befasi, veç për një me përshpresoj që si vjetë institucionet kanë, sidomos Ministria Kulturës kanë me bëma shumë, që sidomos filmat që të regojnë gjarje të dhimshme të përjetimeve tona si gra gjatë luftës, me u përkra edhe me u realizu. E di që profa e bënë mas mirë të mundshëm, edhe e zhvillon mas mirë të mundshëm një film të tilë, po për një me... Ankuar, po fa gjithë mos gjithë me gjithë pozitiv. Por nuk kam dasht ne i përmend këto... Po, unë e përmend, asë të dashtë që jini modest, edhe nga njerë modestia të prume, i lënë disa projekte pa orë në shprije. Po, mi e keqë a i film nuk luhet në Kosovë, edhe mbilin të rojë të rojë shqiptare. Kam betë film tërk për gjithmonë. Zdo me thonë për gjithmonë, prof. Mundet edhe me ndru për smiri. Po, i ndoshta nëse e largojnë këtë drejtorin e QKK-s, nëse e largojnë atë, vjen dikush që është më ndershëm. Të një këti ndo një liber për jetën të ndë dejtash? E re, e është gjë. E kom po endë. E kom po endë. E re është gjë. Këtë e kom në njësat? Unë e kom themelu klubin, është klub Alpin. Okej. Edhe përgjo gjithë vitit jo marrë me ta, po shpresoj që në këtë vetë do të zhvillohet edhe ma shumë. Edhe bashkë me njerës të cilët e kam pasion natyren, pjeshken, ecjen, jetën e shëndetshme, kemi me vazhdu edhe në ditën tim 22. Ku dëmë janis, me qka, a halos e din? Kështo, une në përgjësi i du të gjitha pjeshkët e Kosovës, po në vitin e kalum, ja kom njës në istog, sepse i kemi mbet bërqë, se kemi promovu sa duhet edhe pse ato janë pjeshkët e bukra, tjerë zakonshme. Edhe këtë vit do të anisi përsëri, sepse ka qenë më këmë të mborë. Kështu që përsëri do të rikthehem edhe do të shofë në shlak edhe në bjesht për rrët. Më kje po shumë ftesa, do një këpë të regoj publikisht, për shoku i angazhime, nuk po bujtë marë. Jo, tileve s'ki angazhime, veç që e demel. E vërte. Për shka që ka vjen, 20 kg i ka për nërë. Së është veç pesha. I kom dë pytje këtu, i kom dë zarfa për... Do një këndër e zotë. A jemi në kueza, pëse s'ke kalbu? Jo, sështë kuez, jo. Shimë bo botë. Jo, do pytje, ma ndryshe që është borë në intervista, do pytje që krejti bojnë, kur ju shohin televizor, kur ju shohin në intervista, që që punisi me ty do një kënjerë. Për qka ja ki po hajrin ka qorejlave? Për me majtë me njerëzit. Menoj se ku do që kom qenë, do më thonë në momentin që më kam po. A jo me ka qorejlave? Okej. Po duhe dhonë me mbytë për kaqorella. Ta shë këtë dhe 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 dhe. Për kisha nevoj me mshef në ajsen, me shtim rrëna. Po thush që ki mshef edhe në kaqorella dhe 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 dhe. Ka fakte për këtë punë. Vete the, qka ndikoj me ndryshu dhe një kakove të fundit? Me marrë me shumë me vetën, foto të mira, të tjerë, jetës sociale pak ma enë, kove të fundit? Qka ka ndiku dhe një? Që kur t'ja nisë mi po do vjetë,
ki nevoj me ndryshu pak, se e kupton që seriozitetit të prum, në fakt... S'është i mirë. S'është i mirë. As pak. Dhe e vrenë që njerëzit dojnë ma shumë kur i originali, kur i vetvetja, kur e shfaqe dhe ato në tjetër. Sigurisht që edhe pushimin nga politika më ka relaksu psikikisht, shumë ka relaksu, edhe marja me natyrë. Unë gjithë jëmë kam pozitive, po njerët se kam po që atonë. Se kam po se ka qëndë të ngargesa, që është jasë rështetë. Në parlament, janë njësë me vërtit, krejtojnë, o, kjo e trend, në rohë kanalin. E tash gruqojnë bjesh, këtu e të në gjithë maja, të e mbjellë naj pish, të pastru ambientin, normal që do kësh ma pozitive. Pa, të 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 Profë më s'mi merë pyte të profë se ke. Profa, ti ka ndonë mi ledzua. E tësha që ma këni bo me ilje, se dy bura, aja bo me ilje, një gruje soqare. Jo, ja, me profë se mi marrë vesh, jo, se mi marrë vesh. Pytja të tërë është alianca apo vetëvendosja? Shkur, dëni. Për? Të dyja u juroj shumë sukses. Okej. Ja, e ka është e kritikës, ka sens nuk e zemë. Më budoha e sa përgjitë. Dënik, një moment nga burgu që se ke të rëgu asë njëherë? Asë njëherë që se ke të rëgu? Hina, më ta në dathë i shtiklat. I dotha, se dhe thasë leju në shtiklat. Edhe ta është si dotha është me komplete, dhe që është tufë bjerë ma foshë, dhe më e në për rrashë. Në Lepjanë, burg. Burg pas ke qena? Disa. Edhe... Nuk e të njerën. Edhe... Arave ma poshta? Po, i kryva ato procedurat shkruja dhe në nekënej, edhe më thanë, me rëqit thesë. Ta është për çka, një thesë shumë i malë prokë. Ta është për çka, tha, merë me vetë, edhe si apëshën kështu fort informata. U më nëjshëa me që u thesin shumë i malë, s'ka me kopë, diqin. Që që janë pone? E kopë a thesin, ta është zishë, ato dy gardionet mothë. Okej. Ato sudathën, edhe që ndrym ma ishin me uniformë, dyat mothë, unë e diqin si dothë me që atë thesë. Të shku në qeli, nëjse hina mrena, u qela jo bam, kërësit ke farta, dhe në kërishë mrena, kejtë në gjyrë hini, ato trijap, ta shtrota, ato venët, sa bash bukur, dorë në zemër, ka estetika, nuk është që duke bukur, edhe në kapi kërështja, e qela thezin, bash a thuq ka pruna, jorgoni, qibet, jas teko, krejtë mrena, krejtë mrena. Qëto se kom ditë që ta bojnë vërkë, me nësha që ti dojnë atë të palume, jo, boj dhe. Ja, dështë, gjithmonë e kom pasë andër me qenë bilje të kredit vërkë. Pse afrof? Ski gjithë gazë që atëherë kur kem në anë ato. Burgu nuk është bo për hajna. Burgu në kanë qëpik burat e forë. Ati që kam asë e thajtë, ti tonë e fitë për talet kanë me shkru. Ati që fitë për talet kanë me shkru. Fitë për talet kanë me shkru. E ndërka trovë se pëtër me Himburg. Jo, kam pas dhe vëzburë. Jo, në të kalume në ta, mëse ja keshë fërtasë. Jo, edhe me hyjë tash nuk më prish punë. Jo, tash... Por tash muj me hyjë për s'ka më qështje të mba. S'ki për s'ka? Jo, po, qive, unë kisha pas e djallë, imë shpaku me qenë 3 ditë, shpaku e 3 ditë, po, unë ja kom regullu një natë, e kanë Shtimburg, me fajnë tim, e kom lutë polisë një Shtimburg. Po, mande ja kom pranu që pse, s'ka pas drejtë. Por e kom shti, bilet ta shë e pak. Qësh është? Po për zotim, ushtrisë përshkojnë, ushtarës përshkojnë. Qëfar burgjë është taj? Ushtarë jo, burgjë jo. Unë me Dardonin kemi qenë me një shtator të njëjtën ditë, edhe se kemi ditë asë njëni që jemi me djallin temë. Se kemi ditë asë njëni që jemi të dytë në burgjë. A, va ide. Po, unë interesant. A të ka marrë mali për gaz, pytja fundit. Për gaz? Për gaz, Zdi që atë tëmë, një ditë shkova ke 20 vite ku vend edhe më thyrën me bo një dokumentar, tu him shkë e kemenja, tashja e s'ka kuptim. Se në thanë është mirë edhe njerë me pas që atë skenën zë puna vyrë me gjiru, thash, unë e jo, e kom kry, kam marrë fond. S'ta marrë mame? Jo. Jo, nuk ta marrë mame. Okej, pëndalëmi të rejtek Enver Petros dhe të këpytjet për Enver. Për qëka e një më shumë të i krenar, prof? Për... Pytje e fështirë ndështëta, se kështë shumë gjera për që në kërëna. Për bëmisit që kam bërë njetë. Që se din kërkush. Ato i dimitë në zotë jenë. Edhe persona që kërën din bërë, kërkush tjetër. Këzuar për bëmisit, e për mjëra në një falim djerit. Si do mos që tha se din kërkush. Por me kush që s'flasin. Por shumë kam bërë të mjëra, por... Aja është veç une e di edhe zotë. Nëse do të ishit i rria dhe njëherë, shfar do të bënit? Do t'isha zanatlik. Apo? Da. Do t'isha zruhtar. E kom dëgju edhe njëherë, se kom harru. Shumë e dudrunin,
Sot e kësa e dite, këtë më ndojnë që nuk shuri në YouTube filma, nuk shuri që më alonë dritare. To ka 5 minuta, 4 minuta që janë. Ka dhe 2 orë, e shuri për fillimin dhe më bërim. E i kom bërë gjitha letet. Oke, interesant shumë. Gjitha letet i kom përdru, edhe jo vetëm përdru. Edhe së ma prunin zoti rethanat, kohën, me vullja dhe maru vetë. E kom andër me bo një shpi i të mund dhe. Qka ti rritan ma shumë ti në Kosovë, prof? Provincia, provincializmi. Kështë gjithë që e urej. E urej në shumë? E urej. E urej. Dili, a tekstualit vjeli pe qaj. Thurje e lavde për një artist dirisa është gjallë, apo kur të vdes? Në Kosovë kur vdes. Edhe me zi, i thashtë Sabri Fizlog një dit. E panë thashtë, këndon, atë mosha e po këndon. Bravo i qoftë. Thash, e ka pora mikrofonin, thash, sa bri mezi për pres me shkute zotin ty, e me bo filma për ty. O, vlov jem, për shqiptar jemi, qa me bo. Edhe është vërtet. Këtu pa shku atje, nuk ta din, kur shka është, nuk ta din. Edhe unë besoj që... Për politikan është edhe ma keq. Po. Së ta din kur... Asë masit të desa. Asë masit të desa. A pajto është prof? Po ka, ka, shime, ka njëz... Kësë jonë bashkë këqi, edhe pëse jonë politikë. Po, a i dhe... Shime, politikat, më falë ti, di ma mirë së unë, po politikat e ne po kuptohet... Si të shka e keqë, që është gabim. Si duhet. Edhe aj që bënë politikë, edhe aj që e ndëgjonë. Politikanës dhe me thonë... Me qeni keqë. Me qeni keqë ose me qeni mashtruzë, si trektari. Dhe trektari është mashtruzë, nuk është. Trektari i mirë është njëri ndërshëm, politikani i mirë është njëri ndërshëm. Fiks. Unë kështu e kuptoj politikën, nëse donë me mbjetu si politikanë, nëse donë me mbjetu si politikanë atër, dhe bëndë rëdhina dhe 4 vjetë, nga pozicioni që një momentali është prof, si një artist i madhë dhe shumë i respektuar, cili kështë me qena maneti juën? A maneti im për artë, në kje vjallin, apo në përgjithsi? Përgjithsi. U shumër, e kjo është pytje fështirë. Përgjithsi, mendoj se është e fështirë. Mi thonë trive, e di që së mbesojnë. E di që thonë, kjo është jashta kohës. Por nuk jam jashta kohës, sepse dashunia gjithmonë ka egzistu. U mendoj se dashunia është forca më e madhe që një njeri mund të aketë në vetë për me bo diqka. Nëse donë diqka me bo, pyte vetën apo e donë. Atë punë, atë grua, atë shokë, atë projektë, qka do që është? Nëse nisën nga jo se e donë, mos ke frikë, e krynë. Edhe fitore e madhe njerët është me dashunu, ose si e tha Donika, me qenë pozitiv, apo tjetër e pozitiv. Shumër dhe me thanë se me qenë pozitiv. E unë kam qenë jetë pozitiv, kam humë shumë për shka kësaj. Shumë humë jetë. Ka kushtu? Shumë ka kushtu, edhe ndë për më kushton. Shumë mashtrime, trathije, por jube tomë, tash kam ardhë në një mosh, vre me ndoj mirë. Gjitha ata mashtruesit, ata trathtarët, më dhimësën. Jube tomë, shumë sinqerisht, po e thërë. Hajde, pëhepim dashurit, ashtë pëhepim dashurit, sonë të së është datë festa, hajde do njëka dhe një gëzuar. Dhimëshen, sepse i dua e ndë. Falim derit shumë që ishit me mu sonë të, unë u knoqa shumë. Edhe unë. A u knoqa dhe një? Do njëka jo e ndë. Unë gjithë knoqa. Me emisionin e juj, me njerë si profa, si ti, s'ka që shme qenë ndryshe. Falim derit shumë, edhe ne vazhdojmë festën e të shtatë.